Për shumë kë mund të jetë thjesht data 4 prill, por për çiftet që u kurorzuan sot, kjo ditë do të jetë për herë dita e kurorzimit të dashurisë. Sot në këtë datë simbolike, çiftet në Feriza i paraqitën kërkesa të shumta për të kurorzuar. Dikush pati dy festa. A dëshironi ju zotëri bashkimi që me vullnetin tuaj të lirë të hyni në kuror me zërin shqip tona? Për dallim prej vitit të kaluar, si vjet ka rënë numri i ceremonive zyrtarizuese të martesës. Sot është data 04/04/2024. Për këtë datë ka pas kërkesa, deri 20 kërkesa kanë qenë. Krasim me vitin e kaluar që kemi pas me 03/03/2023, atëherë kemi pas më shumë, janë kanë 27 kërkesa, kurse kësaj herë janë vetëm prafërsisht 20 kërkesa. Çiftet po kanë dëshirë, për shembull, në këtë Këtë dot, i kam 4 qifte që i kanë ditë lindjet. Është 2 qifte, të më thonë, dhonëri e ka ditë lindjen, 2 qifte tjera nusit i kanë ditë lindjet. Edhe kanë pas dëshirë që edhe kurorë me bonë qëtë ditë. Tash më është bërë rutinë që data specifike të shënohen me kurorzime në Ferizaj. Për çdo ditë, i kem nga 4 kërkesa për lidhjen e kurorës. Mirë po, kur të ka kërkesa pak ma shumë, jem në kërdej me kolikë tjerë, edhe kështu që arrim mi kry, por mës me anashkalu as një polë. Në krasë me vitin e kalum, ky vetë është pe janorit, dhe në këtë ditë sotit, numri karau, pak, në 1% vogël, se vitin e kalum ka qënë vetë shumë ngarkun, ka pas shumë kërkesa, mirë po, tash, pe janorit, deri në ditën e sotit, po shihet që ka rënë numri pak. Pse ka rënë numri, nuk muj me ditë, mirë po, po shihet që ka rënë.